Turqia kërcënon Greqinë, fut aeroplanët ushtarak në zonën e saj. Tjetër kërcënim nga Turqia për Greqinë. Ditën e djeshme, avionët turq fluturuan mbi detin e Gjë duke shkelur 13 herë hapësirën ajrore greke. Këto provokime vinë një ditë pas Panos Kamenos dha dorëheqjen si ministër i mbrojtjes i Greqisë. Plot 13 avion turq ishin gjithsej që fluturuan mbi hapësirën ajrore greke, tre nga të cilët ishin të armatosur. Mediat e Athinës shkruajnë se edhe një ditë më parë ka pasur incidente të tilla, duke shënuar 25 raste të shkeljes së hapësirës ajrore të Greqisë në harkun kohor të dy ditëve. Shtabi përgjithshëm i mbrojtjes kombëtare greke ka regjistruar të gjitha këto shkelje të hapësirës ajrore.